A jeni duke konsumu? Kjo është një pikpyetje e madhe, për cilën na do të marrim përgjigjen sot përmes një testit profesional i cili ka me ju tregu me detaje se në çfarë nivelit është konsumimi juaj. Përshëndetje dhe mirë se vini në Time to Shine, mirë se vini në emisionin radiofonik më dashur për tan shqiptarëve të botën. Unë jam Erisa Bujari, psikologe klinike dhe psikologe zhvillimi personal, dhe jam shumë e lumtur që jeni duke gjetë kohën me nda me mu dhe me marrë disa mësime të cilat me të vërtet e di që ju vlejnë, edhe faleminderit shumë për feedbackun, faleminderit edhe për pjesën se më jepni shumë ide dhe shumë këshilla dhe sugjerime se si të përmirësojmë çdo ditë, qoftë në anën teknike, e cila normalisht ka nevojë fije për përmirësim, por është okay, do të përmirësohet se në këtë pjesë nuk kena la staff të mirë fill. Qoftë në anën tjetër, që çdo gjë tjetër që përfshin ana tjetër, e cila më së më ndihmon shumë edhe jam me të vërtet shumë mirënjohëse. Okej, sot jena në puntatën, nuk e mbaj mend cila puntata është, gjithsesi. Do të bëjmë një test psikologjik, është një burim të sigurt, profesional, unë jam duke e marrë nga një literaturë që kena bërë në universitet, të rregulloj pak, okay? Dhe do të shohim pak sot bashkë me disa detaje se ku jena me konsumimin e brendshëm tonin. Do më thënë, çfarë është duke ndodhur me ne në lidhje me stresin? A jena tura prej stresit kronik çdo ditë? Ne dim se shpeshherë në tona rastet, faktikisht, stresi kronik është një prej shkaqeve më të mëdha të shumë problematikave shëndetësore, qoftë fizike edhe jo fizike. Biles, unë e maj mend, qysh në universitet e kena thënë këtë, por me siguri të shifrat ndoshta edhe kanë ndryshuar, që nëse stresi nuk do ishte prezent në jetën e njerëzve, 80% e spitaleve do ishin praktikisht bosh. Kështu që është një gjë serioze dhe është diçka shumë realisht me peshë në jetën tonë, me peshë negative, dhe do të shohim edhe është e nevojshme që vazhdimisht të kërkojmë të ndërgjegjësohemi edhe të jena vigjilent se si është duke ndikuar ky detaj në jetën tonë. Kështu që sot do bëjmë këtë testin, bani gati një fletore edhe Stereolabs, do ju duhet, dhe më ndiqni me kujdes. Po ju ndërkohë që bani gati fletoren edhe Stereolabs, dhe do t'ju tregoj se nëse jeni të vurej, sidomos kohët e fundit, 6 muajt e fundit, ndryshimin në jetën e juaj, do të veni re, do zbuloni disa detaje përmes të testit. Por ajo që është shumë e rëndësishme është që secilën pyetje që kemi këtu, secilës pyetje të këtij testi duhet me ju përgjigj me sinqeritet brenda 30 sekondave. As më shumë, as më pak. Brenda këtij afati kohor është e rëndësishme me ju përgjigj pyetjeve. Tash, janë këtu 15 pyetje, nuk janë shumë. Ç'do të bëjmë? Do të keni, t'ju shpjegoj pak si skicë të fletoria jeme. Do të keni, praktikisht kena 5 alternativa ku ne mund të zgjedhim për secilën pyetje. Dhe alternativa është këtë e thjeshtë. Nga 1 te 5. E rinë se shife. Okej? Nga 1 te 5. Dhe kur bëhet pyetja, apo e bëjmë si fjali, kur bëhet pyetja, keni në fund një klap në këtë formë. Edhe ju vendosni numrin, cilës ju mendoni se i korrespondon. Do të thënë, nëse pyetja është X lloj pyetjet, nga 1 deri te 5 ti e përgjigje këtu më në 30 sekondave. Po ju shpjegoj me saktësi se çfarë do të thënë nga 1 deri te 5 praktikisht. Pra, keni me vurej, keni me plotësuar këtë formë. A keni vërejt në ushqim gjatë 6 muajve të fundit në jetën e juaj? Është mirë me përgjigj sikurse thash çdo pyetjes më në 30 sekondave. Në klapin në të djathtë që i takon, çdo pyetje ju keni me vendos numrin, sikurse thash nga 1 te 5. Nga 1 s'keni vërejt asnjë në ushqim, ose keni vërejt në ushqim të vogël, krejt vogël, minimalist, deri te numri 5, që thotë keni vërejt një ushqim shumë të madh të vetja, të madh, shumë të madh. Pra, ideja është që me tregu shkallën e ushqimit që ju keni vërejt. A keni vërejt për shembull X në ushqim brenda 6 muajve të fundit? Po, e kam vërejt shumë, është numri 5, që mund ta vendosin te klapa, si shembull, ose se kam vërejt hiç, është numri 1,
ose kam bërë mesatarisht, gjys për gjys, 2, 3, 4, në varet se si ju të cili numër e gjeni vetin më shumë. Okej. Besoj që jeni gati. Mane gjithmonë këtë, sepse ju duhet që për secilën pyetje të shënoni pikët, po themi kështu, sepse në fund do t'i mbledhim dhe do na dalin një rezultat i pikëve. Do t'ju tregoj pastaj edhe si ta interpretoni këtë test. Okej. Pyetja e parë. A lodheni ma lehtësisht, a lodheni ma lehtë, a lodheni ma shpejt dhe a nhiheni pa energji? Është pyetja e një. Dhe ju e shënoni tek klapa cili numër i korespondon. Shkojmë te pyetja 2. A ju bezdisin njerëzit duke ju thënë kohët e fundit ju nuk dukeni edhe kaq mirë? A ju bezdisin njerëzit duke ju thënë që kohët e fundit ju nuk as po dukeni kaq mirë? Tek klapa e vendosni numrin që mendoni si korespondon. Jeni duke u lodhur për herë më shumë dhe rezultatet tuaja janë për herë më të pakta? Pyetja. Nëse jeni duke u lodhur për herë më shumë e rezultatet tuaja janë për herë më të pakta, vendosni cili numër i korespondon këtij pohimit, kësaj pyetje. E katërta, a keni filluar për herë më shumë që të shihni pak ose as pak gjëra të mira në botën që ju rrethon? Pra, a keni filluar për herë më shumë që të shihni pak ose as pak gjëra të mira në botën që ju rrethon? E vendosni edhe këtë me mrena klops, numrin që mendoni si korespondon. Pyetja 5. A ju zën shpesh një mërzi që s'mund ta shpjegoni? Është një lloj ndjenje që boring, diçka mërzitshme që thjesht nuk shtyhet. A ju zën shpesh kjo lloj mërzie që thjesht ju s'mund ta shpjegoni? Pyetja. E vendosni tek klapa numrin që mendoni si korespondon. Pyetja 6. A jeni duke i harru kohët e fundit shpesh takimet, afatet, senet personale në ndonjë vend? Është pyetja 6. A ke vore këtë që i të i harru shumë shpesh për shembull takime me x keni takim ose gjërat të tuaja ose afatet? A ke vore? Kam vore pak, as pak, shumë, tepër. Vendosni numrin që mendoni se i korespondon. Tjetra. Pyetja 7. A keni filluar të irritoheni më lehtë? Të mërziteni më shpejt me njerëzit përreth jush? S'keni durim praktikisht. Jeni vazhdimisht flak, i thëmë. Vendosni numrin që mendoni si korespondon. Pyetja 8. A keni filluar që të rrini me shokët dhe anëtarët e familjes më pak se zakonisht? Pra, keni vore që keni filluar me najt me shokët dhe anëtarët e familjes më pak se zakonisht? Keni vore hiç, s'keni vore, keni vore pak, shumë, a vërtet tepër? Vendosni numrin që mendoni si korespondon. Pyetja 9. A jeni shumë të zënë për me bëra dhe gjanat përditshme, për shembull me telefonu dikujt? A jeni tepër të zënë që realisht nuk arrini ta bëni këtë edhe thjesht në telefonu dikujt? Ky numri për mua është 5 praktikisht, sepse nuk është veç kohët e fundit, jo vazhdimisht vitet e fundit. Për shkak të angazhimeve ose nuk e di, ta shohim, do ta bëj edhe unë këtë testin. Pyetja 10. Pra, e vendosni numrin që mendoni si korespondon. Jeni sa më të sinqertë dhe bëheni mëna 30 sekondave. Unë nuk jam duke i ndjek fiks 30 sekonda për secilën pyetje. Pyetja 10. Jeni duke shfaqur ankesa fizike, dhimbje koke, dhimbje të përgjithshme të trupit, një ftohje të lehtë vazhdueshme? Pyetja, a keni vazhdimisht të lloj ankesash, të lloj shqetësimesh, të lloj bezdisjesh, po themi të shqetësimeve fizike? Keni vërejt pak, as pak, hiç, keni vërejt shumë, sa shumë, nga 2, 3, 4, 5, vendosni një numrin. 11. A ndiheni të çorientuar pas përfundimit të punëve të ditës? A ndiheni të çorientuar pas përfundimit të punëve të ditës? Nga 1 te 5, vendosni numrin e saktë në 30 sekondave. 12. A vjen një re që është duke ju ikë ndjenja e gëzimit? Vjen një re që është boring vazhdimisht, që nuk gjeni gëzim brenda vetit? Pyetja, vendosni numrin. 13. A jeni të paaft?
për të qesh me një shaka që ka të bëjnë me ju? Pra asnjë jeni rahat me qesh me një shaka që ka të bëjnë me ju? Vendosni numrin. Sa ma sinqert edhe sa ma mirë me kenë më në 30 sekundave. Tjetra, a ju duket a ndjeni se keni shumë pak gjëra për të thënë njerëzve? Pra, a ndjeni se keni shumë pak gjëra për të thënë njerëzve? Praktikisht nuk keni që me bisedu, nuk keni që me bashkënda. Vendosni numrin që ju mendoni se i korespondon tamam për ju më në 30 sekundave. Pyetja e fundit, a ju duket se marrëdhëniet njerëzore, pavarësisht cilat marrëdhënie njerëzore, ju sjellin më shumë shqetësim se sa kënaqësi? A ju duket sikur se marrëdhëniet njerëzore, nuk e di, ndërmjet burrit dhe gruas, ndërmjet familjes, po ju sjellin më shumë shqetësim se sa kënaqësi? E shkruani numrin që mendoni se i korespondon. Dhe përfundon këtu me pyetjet. Okej? Si tash me interpretu rezultatet? Kjo është shumë e rëndësishme, se normalisht do me marrë një përgjigje mbi nivelin e konsumimit në jetën tonë. Zakonisht kur përjetojmë stres kronik për një kohë gjatë, konsumimi është në nivel të lartë, megjithatë po e shohim, nëse unë do doja realisht se cilin nga ju që e bën këtë test, referu kësaj videos, të më shkruajnë në Instagram ose në Facebook mbi rezultatet, edhe nëse ka nevojë për ndonjë këshill, ndonjë mendim se si mund të veproj. Sigurisht e kam thënë gjithmonë, normale nuk jepen këshilla profesionale ose këshilla të ndryshme për problematika të ndryshme ashtu në rrjetet sociale, në mesazhe e tjerë, por kjo është diçka tjetër, sepse kena të bëjmë me këtë testin që unë po e them, dhe në anën tjetër kena të bëjmë që ju do të niseni rezultatin tuaj, dhe mu ma jepni një lloj feedback mbi çfarë po përjetoni, dhe pastaj do bëjmë një bisedë së bashku për me pasë si mund ta përmirësoni këtë detaj. Okej, shkojmë të interpretojmë rezultatet. Praktikisht tash në fund të testit ju e keni shkruar për secilën pyetje, normalisht e keni shkruar numrin që mendoni se korespondon. Okej. Atëherë në fund e bëjmë mbledhjen e këtyre numrave. Edhe nxjerrim normale një shumë totale, po themi 30, po them unë një shumë totale. Okej, atëherë ta shohim se si interpretohen rezultatet. Nga 0 në 25 pikë, jeni krejt okej dhe konsumimi nuk ka ardhur ala te ju, kështu që shpresojmë se nuk do të vijë. Jeni krejt perfekt. Nga 26 pikë deri në 35 pikë, ka disa gjëra për cilat duhet bani kujdes, duhet tregoni kujdes, duhet tregoni pak vëmendje. Shkojmë nga 36 në 50 pikë, jeni afër finishit, afër vijës kufinit ku shkon me raskapitjen. Po i afroheni kufinit të raskapitjes, kështu që bani pak kujdes me këtë, pak si shumë kujdes. Se është nevojshme të punoni me veten në mënyrë që të ndaloni konsumizmin, të ndaloni stresin kronik të vazhdueshëm dhe të jetoni të lirë dhe të pa barrën dhe pa peshën e madhe që mund t'jeni duke jetu aktualisht në bisupe. Nëse shkojmë në pikët e fundit si rezultat, 51 deri në 65 pikë, jena në fushën ose jena në zonën e kuqe, ku kena të bëjmë me një pikë që e kërcënon seriozisht shëndetin fizik dhe mendor. Kështu që nëse kena shumë pikë të tilla, 51 deri në 65 pikë, do të thotë që është emergjente që të punoni, të kërkoni ndihmë dhe të punoni me profesionistin, por edhe të jeni të gatshëm me ndërvepru dhe me u angazhu për me përmirësu këtë detaj. Okej, sepse kena të bëjmë me një nivel konsumizmi shumë të lartë. Sa ma shpejt që e kapni këtë detaj, aq më mirë për secilin, sepse keni mundësi ta përmirësoni veten. Tash, të them disa detaje, sepse kjo është një test që nuk duhet të alarmoheni absolutisht.
normalisht se konsumimi në vetvete nuk është një gjendje pari parueshme. Sado shumë që mundet me ju pas zoptu, sado që mund të kenë dalë rezultatet e larta, prap mund ta merrni vetin, ka shpresë shumë të madhe. Mjafton që mund t'rregu pak më të vëmendshëm me vetes. Okej? Unë në vazhdim edhe do t'ju mund t'ju shpjegoj në puntata të tjera, por edhe në rrjetet sociale, Instagram dhe Facebook, tashmë edhe në TikTok pak a shumë. Nëse smyllet. Ne shpjegojmë vazhdimisht, ju japim këshilla, ju japim në mënyre teknikat ose ushtrimet se si mund ta ndihmoni vetin për me ul edhe konsumimin dhe me rrit si më thanë mirëqenien tuaj të përgjithshme, fizike dhe mendore. Ndoshta më vonë është e rëndësishme, do dëshiroja që t'ju bëja me ditë, t'ju mësoja më saktë, si ta kuptoni që stresi që ju po përjetoni, a është stres trupor apo mendor, por kjo ndoshta do t'jetë në një puntat tjetër. Çfarë është e rëndësishme me pas parasysh në këtë moment, pavarësisht se rezultatet që mund të ketë dalë, është që më ndalu dhe me pyet, pse jam të bëj kaq shumë, si mund t'i paksoj përpjekjet e mia, si mund ta bëj më gazmore jetën time mos lodhem kaq tepër. Ruani energjitë, është shumë e rëndësishme, vlerësoni kostot e kohës edhe energjive që ju kërkon çdo punë që bani. Mos e pyetni veten a ja vlen që ta bëj këtë gjë, por mos ju futni gjallë sfill, ashtu me shumë zemër, me shumë qejf, sepse në fund nëse nuk e keni pyet veten përpara se a ja vlen kjo gjë, sepse në fund mos ja vlej, dhe mbrapa ngarkesa dhe pesha dhe konsumimi mbetet të ju. Pastaj përcaktoni mirë qëllimet tuaja, prioritetet të juaja, përqendroni në ato aspektet punës që ju japin më tepër kënaqësi, pavarësisht çfarë pune, edhe asnjëherë mos keni frikë me pyet veten se çfarë interesi ka kjo gjë për mua, sa më vlen kjo gjë, a i duam kjo gjë, na pëlqen kjo gjë, etj. Dhe tjetra shumë e rëndësishme, kërkoni ndihmë. Mos keni frikë me kërkuar ndihmë nëse keni nevojë. Absolutisht. Nani punë me të tjerët, mos i bëni tona vetë, sa më shumë që t'jetë mujton ndani punë, sepse tendenca që na kena për mi bërë tona punë, normalisht na konsumohet shumë më shumë se sa po t'i ndajmë edhe po ta ulim peshën e këtyne. Gjithsesi, ajo që deshte edhe diçka tjetër më thënë, mendoj që thash që mos alarmoheni, është thjesht një test i cili unë jam me kuptuar dhe më vetë disu pak më shumë në lidhje me situatën që po kaloni ose eksperiencën që mund të jetë ndoshta e lodhshme, më pak e lodhshme, tepër e lodhshme, edhe ndoshta kishit nevojë për këtë lloj informacioni që ka me ju, në formë mënyrët me ju kthjellu më shumë edhe me ju ndihmu më shumë. Persona që do jenë pjesë e themelit e vetbesimit që fillojnë me 29 mars, edhe 3 ditë fillojnë, do të kenë fatin, unë nuk e kam thënë asnjëherë më përpara këtë, më të thënë tash për herë të parë, do të kenë fatin që të kenë shumë teste dhe instrumenta matës në lidhje me vetbesimin dhe jetën e tyre, sepse kjo gjë ka minimu drejt për drejt, jo vetëm që me matë saktësisht se si janë duke hecë, në çfarë hapash, në çfarë niveli janë duke shku, por edhe më ndërgjithsu dhe me kuptu se ku janë realisht me detajet e ndryshme, që mos t'jap shumë element, sepse janë normalisht pjesë e kursit në brendësi. Por kanë me pas shumë teste dhe shumë teknika, ushtrime, por edhe këto instrumentet matës, përveç testeve, kanë pyetësor të ndryshëm me tjerë, kanë pas shumë. Dhe është një prej formave më të mira për me matë suksesin hap masapi. Dëshiroj që në komente të më shkruani nëse keni bërë ndonjë test psikologjik, keni qenë ndonjëherë pjesë ndonjë testit, ndonjë pyetësore, çfarë rezultatesh keni pas, çfarë do doni të shihni në vazhdim në videot e mia në puntatat e Time to Shine, dhe pse jo edhe në rrjetet sociale, pse jo edhe në TikTok. Më jepni sugjerime se kam filluar me u fut në TikTok, imagjino domethënë, unë që se kam menu kur këtë gjë, por ja që ndodh. Edhe faktikisht qëllimi është shumë i qartë, që në tonë këtë kaos, në tonë këtë mori, në tonë llojeve të videove, çdo lloj antivlere që promovohet, ne mujtë me fut pak më shumë dritë, pak më shumë vlerë edhe me kërkumi ndërgjetësu njerëzit që është e mundur me punu me vetin, jeta nuk është aq ashtu sa mund ta shohësh në një realitet caktuar, dhe me kënë sa më i vetëdijshëm që puna me vetin është gjithmonë suksesi më i madh, është gjithmonë gjëja më e bukur në botë. Thjesht po përpiqem ta jap
kontributin tem sa të mundem maksimalisht. Sa ja dalë mrapa, sa nuk e di, ndoshta sikur një person, dy persona ta marrin këtë si një ndim, do ishte arritje maksimale e qëllimit tem gjithsesi. Po këtë arsye jam fut TikTokut edhe më jep një sugjerime. Çfarë dëshironi të shihni atë, çfarë dëshironi që të bëj për ju, sepse është kjo dhuratë që Zoti më ka dhënë dhe kam thënë herë tjera, dëshiroj ta bashkë ndaj. Nuk ka kuptim nëse e marr veç për veti. Dhe nëse maj vetëm e fitu unë. Normalisht unë fitoj, por në anën tjetër dëshiroj edhe t'jap. Pa fites, kështu. Okej, ju falenderoj shumë për kohën. Mos harroni bëni subscribe në kanal dhe të shtypni zilën dhe pse jo të bëni like edhe share videos nëse kjo gjë ju duket interesante, ju pëlqen, edhe nëse doni që të bëjmë edhe në content tjetër, të krijojmë content tjetër të kësaj natyre për ju. Ju la takim në javën që vjen dhe mos harroni gjithashtu na ndiqni edhe në rrjetet sociale Gef Psikologjisë Derisa Bujari në Instagram dhe Facebook, së fundmi edhe në TikTok. Ju përshëndes dhe ju uroj një kohë të mrekullueshme.